Kush është për mua, ka? Dhe Saljani letë përgjigje, gabimi më i madh i Partisë Demokratike të paktën këto 4 vjet, e vjedhur e masakruar në betejë me regjimin, unë këtu bie dakord me Saljani. Partia Demokratike mori një vendim, djegje mandatesh dhe më pas bojkot të zgjedhjeve, që për mua ishin gjërat më të mira që bëri, po sot diskutimi është riapur që edhe bëri... Edhe e kanë nxitur, Bile, edhe e kanë nxitur. Mua s'më gjon njëri të nxis, unë jo, të qalitime publikisht. Jo, edhe të gjonë, më shëti si analist pa peshe. Bë, po i kanë lecuar shkrimet, ta që më mirë më bëndere. Edhe atëhere kur i nxore në qadrë, pra nuk, të kanë të gjuar. Jo, në qadrë u futet ti, nuk u futa. Jo, u futa unë, se unë i përkra dhe vajtja i futa, nuk e brasi ty që i thet dilni dhe pasaj i le aty të qadra. E po su. Dola unë përkat, dhe kauza ishte ishni Berishën se nuk fitoni me Berishën brënda, kjo ishte. Unë nuk shkoj nga një çadër ke tjetra, unë bëj rolin tim jo, që them fjalet e mia. Tani kush problemi që të kthemi, këtë çështja. Mos merremi me gjëra dytësore. Do me thënë, i bëri këto dy hapa. Këto ishin hapa shumë radikal që duhet mendosh 10 herë që ti hedhësh. Dhe të gjitha kjo unë mbështet mbi një gjë. Unë mbështet mbi parullën që regjimi i Ramës nuk shëmbet me zgjedhje. Dhe doli dhe parulla tjetër që zgjedhje me Ramën kryeministër nuk do ketë më dhe ne nuk futemi më. Tani, Rama nga 2019-a e forcoi regjimin, kapi më shumë institucione, apo bë, u bë më i butë dhe tolerant që këta u futën këtë qapi të si qapi të kasapi në zgjedhje. Qa institucionës... Ja më të mbarojmë, të mbarojmë. Falë, vetëm një mbarojmë, falë që qësë. Do me thënë, pa ndarë këtë gjë Partia Demokratike, që bëri mirë se në qovë se do futeshin zgjedhje me të njëjtat kushte, s'kishte pse bënin bojkot dhe djegje mandatesh. Apo jo? Në qoftë se ishin të bindur që Rama me votë nuk përballohet se i vjedh, atëherë kanë bërë idiotësi që u futën tani. Një nga këto dy, këto bashk nuk mund të qëndrojnë. Dhe për këto vendime të mëdha, dikush duhet mbaj përgjegjësi politike, sepse politika prandaj është zgjedh një opcion, ose ke sukses dhe esën për para, ose dështon dhe shkon shpi, këta i mbajnë të gjithë kungujt në gjitha sqetullat, dhe si do që dalin e kishim mirë, thonë. Tani, pra duhet mbaj përgjegjësi, duhet mbaj përgjegjësi, po për një zgjedhje, po dy ata këto nuk qëndrojnë. Tani këtu ka një diskutim që duhet shtruar. Po, Partia Demokratike ka marrë vendime ekstreme. Ka lënë mandatat, nuk ka hyrë zgjedhje lokale, ka qëndruar në rrugë dhe në protesta për të sensibilizuar opinionin publik që jemi para një regjimi dhe për të vendosur në dieni gjithë faktorin ndërkombëtar për një shtet i cili nuk funksionon dhe për një demokraci që nuk është funksionale dhe nuk është shtet i drejtës. Jemi dakord? I bëhet gjithë. Pasi bëm këto, pasi u vendosën kushtet nga Bashkimi Evropian dhe erdhëm në një situatë ku vendosën disa garanci shtesë për një proces zgjedhor. Tani vim, se ishin garanci këto? Tani vim tek disë... A, po i qujtë e garanci këto prano rezultatin? Unë po them, para kushtet, më para kushtet, po. Erdhëm në situatën ku ka... Erdhëm në situatën ku ka... Se dy rruka tani do marrim armët, Po jo, jo, prit më një sekondë, do kur do bëj përgjegjësi. Po ka një gjë. Nuk e arritën. Zgjedhjet nuk kanë përfunduar, ligjërisht. Të presim. E para, e dyta. Ju mendoni që do të ndryshojë? Ndërkohë që ka, po patjetër, derisa jepo ja u them unë, por derisa ka 70.000 vota të pavleshme dhe numri mandateve është më pak diferenca mes opozitës dhe majorancës, pa diskutim që do pritet gjithçka, që edhe mund të ketë përsëritje, edhe kontrolle, edhe zgjedhje. Po jo, mos zgjedhje nuk ka diskutim. Nuk ka asnjë diskutim. Po çdo thotë kjo, mos e po, po vodhën zgjedhjet edhe po. Zgjedhjet janë të vjedhura. Masa në të cilën vjedhen zgjedhjet është tjetër gjë. Nga ana tjetër, të kërkosh një përgjegjësi politike, ndërkohë që je në betejë, kjo është një tjetër gjë. Dhe e dyta, pa diskutim që Partia Demokratike për pjesën e vet të përgjegjësisë do ketë. Se thot Bushati që po opozita po këta. Ja ku i ke këto opozitën? Nga sa vota morën këta të opozitës? Jemi se në 2017 bëri gabim Partia Demokratike. Ku i ke këto opozitën? Sa vota?
se i vodhën mos e ata ku i kemo vodhën këta të rinë mos vodhën këta këta opozitën e re. Po ku janë banditët që blenin votat? Vodhën vetë vetët po. Edhe të vetët vajtën votën. Po, po. Pastaj vim tek vim tek pika, vim tek pika të diskutimit të shish problem. Ne vendosim vëmendjen e tani dhe fokusin, ta çojmë tek kuteja. Si do të çojmë tek kuteja? Partia Socialiste ishte tani u shkoi pa përgatitur, ky është muhabet. Ne si shkonin e hidhin sheqer. Ky është muhabet kote ku dinin votat e ëmbël. Atë fushat për Partia Demokratike, për Partia Socialiste me Çitjane dhe me Ballkulla dhe me Ahengje. Jo, jo, kishin Ahengje, Ahengje, mo. Kishin lekët, po s'është fushat lekët, mo. Fushat është leku. Lekët blen. Por Partia Socialiste vetë blen vota. Ne bëjmë fushat. Saljani. Saljani. E kuptoj që vjen mbasi fushat edhe ke servitur zërin, po tani duhet të flasin të gjithë. Kadia. Po nëse flasim për PD-n tani edhe dhe pyes ti. Po, ju mendoni do përgjigje? Po, do ti në fakt që të vjen dia ke bërë këtë. Po, dhe pastaj për përgjigje nga fusha. Në fakt sot na ke nxjerr në funksion Saliani. Ne na vure në funksion Saliani. Ja, ti vure aty pastaj do të flas përgjigje. Dhe ne komentojmë ato që thot ky. Kjo nuk është vërtet fare, megjithatë. S'kemi arritur të bëjmë asnjë analizë. Nuk ju shkon fare të bëni viktima, se keni folur dhe keni thënë çfarë të doni. Kadia. Cili është gabimi më i madh i Partisë Demokratike? Gabimet e Partisë Demokratike janë... Më thuaj një para këtyre zgjedhjeve. Një. Para zgjedhjeve. Fajnë e ka Berisha për mua. Në lidhje me këto zgjedhje për klas. Pra në një Berisha, ne këto dhe ne ima këto dënglas bën ligjin Berisha. Gjithë lista, po nuk galoj në qeku në Berishës, nuk futesh e do të në lidhë. Po që shkjeva minate do merre me tani. Eqim atë, pëse personale është jo, eqim këte, eqim atë. Po flasim, po nuk po them... Për mua si gazetar, nuk i qinë vjeshe, gjithë me asaj që ne Berishëm. O zote Ilja, se t'ju them një pyetje dhe kam edhe për besartin këta. Cile ka qenë oferta që ka pas Partia Socialiste? Cila është oferta? Por ja më thoni ofertën, oferta që ka Partia Socialiste ajo zëri që ka cila është kjo opozitet më shumë. Cila është oferta? Po cila është oferta? Le të flasim rrac cila është oferta? Cila është oferta? Por atë çmend do keni regjimi, regjimi po ke ju. Po regjimi po na fadon koka. Po na dhëm koka me fjalë, me të bërtitura, me të shara. Jemi tani ora sa po shkoj 11:50, njerëzit kanë mbaruar zgjedhjet, janë tani rehat, po shohin çfarë bën ndonjë. Po janë rehat njerëzit, po janë gjithë zëvendësministra, janë gjithë njerëzit rehat. Po njerëzit janë hallu zotë. Ne përfaqësojmë drejtësi qytetarëve. Është shumë rehat që kanë dhënë dash mandatin, që shumë keq. Lash mandatin dhe donë në mënyrë racionale apo jo, sa më shpon. Po cilë më ma thoni pak se ju do na mësoni keq që është racionaliteti, ma thuaj pak. Do futesh politikë. Po ku je politik ti? Ti s'po ju ndot akoma politik, çfarë politike je? Sa fjala jep puna jep si me tani. Po patjetër që do flas mos jep argument po mund të rrotë regjimi, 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 edhe me nervë të cilët e diku duket regjimi, edhe tek ti personalisht. Regjimi, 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 regjimi. Mbaroj dhe diskutimi. Mbaroj atë. Okej, do të bëna një pyetje tjetër, po çesë kemi. Mbaroj, jo, po kështu zvazhdohet publicitet.